Faleminderit që jeni duke ndjekur kur mirë mëngjesi Kosovë nderuar televizikues. Kalojmë në një tjetër moment tani në program. Është përvjetori i themelimit të ambulancës së parë të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Ne kemi vendosur sot që t'ja kushtojmë disa minuta natyrisht veçantat programit. Kësaj çështje lidhemi me kolegen Vener Gjoxha Jadili për detajet. Venera, të përshëndes. Përshëndetje Alketa për juve në studio dhe për gjithë shikues të RTK-s që janë duke na ndjekur ashtu siç e paralajmërove. Ne jemi këtu në fshatin Tic të Skënderajt, këtu ku realisht në këtë ditë është hapur shtëpia e familjes Beka për të shëndruar në ambulancën e parë ushtarake, po besoj visari tashmë e ka në fokus edhe mbi shkrimin që është në këtë shtëpi. E renovuar më pas nga vet familjarët, e cila ka shërbyer në kohë të vështira në vitin 98 për ushtarët e UÇK-s, të cilët janë plagosur gjatë luftimeve gjithandej në këtë rajon, e të cilët më pas janë trajtuar nga mjekët e regionit, mjek vullnetar, nga infermierët, të cilët me vullnetin e tyre pra u kanë ndihmuar luftëtarve që të shërojnë plagët për ato rrethana dhe në ato kushtet e cilat kanë qenë e të vazhdojnë tutje rrugtimin deri në liri. Ne do të bisedojmë këtu me dy mysafirë i shtëpisë zotëri Selim Beka, që është njëkohësisht dhe vëllau i doktorit Fadil Beka, që po ashtu ka qenë pjesë edhe ka qenë ndërmjekët ndoshta të parët të cilët kanë filluar këtu aktivitetin edhe si mjek ndaj ushtarëve që ju kanë dalë pra në ndim ushtarëve të UÇK-s, si dhe është bashkë me ne Agim Isufi, që është një nga infermierët e i cili do të na shpalohet e atyre ditëve të vështira, por dhe krenare. Mirëmëngjesi, zotëri Isufi, faleminderit për kohën që e keni nda, që të vini dhe të leni aktivitetet ditore, sepse tashmë jeta gjithsesi se ka obligimet veta, por në ndërkohë ne kujtojmë ditët e vështira dhe krenare gjithashtu të viteve 98-99. Çka realisht ju kujtua kur erdhëm sot këtu në ditë? Po këtu është ambulanca e parë se këtu ju me të plagosur të parë në rast në Likoshan dhe Qerez, ku ishin plagosur sot me të para të plagëve të lirisë në vijat e frontit. Doktor Fadili, dihet që kirurgu i parë i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, i kemi trajtuar thoja të gjithë të plagosrit, mirë po këta tre kanë qenë të parët. Edhe Musa, edhe Sabit Ladrovci kanë qëndru këtu gjithë marsin. Dhe më thonë, për minimum kanë ajtë, dërse Sabit, mas një jave kemi që për Malinë, dhe me kemi vendosë një shpi tjetër në fshatin Pluzhin, edhe atë që ka qenë rast më herën është trajtuar atje. Nga nevoja që kanë qenë për që të hapet kjo ambulanta, po është menduar edhe më herët? Sipas nevojës është marrë vendimi, është marrë aty për aty me orë të doktori, mirë po doktori paraprakisht ka qenë i vetmi doktor i këtij rajoni që është specializuar në kirurgjinë luftarake në Tiranë, ka kryer specializimin dhe ka qenë specialisti i parë i kësaj ane. Pra kështë në mirë në pregatitë, së sërë, në herët. Sa ka qenë e vështirë të punohet në ato rrethana, sepse ka pasur në ndërkohë zhvillime, luftime dhe juve në gjitha ato kushte është dashur që të siguroni barnat, materialet shpenzuese dhe gjithë shka tjetër në në shumë presion, po besoj. Ka qenë vështirë se pikëspori nuk kanë pajisjes kemi pasë, në mjetës kemi pasë, po mirë po folë angazhimit shumë e shumë tjerëve, duke fillu për Prishtinë, kanarë, disa mjetë e kanarë, dishka mirë po folë, doktor Fadil Bekës e ka botë pa mërshme të mërshme. Zëri Sufi, ju keni qenë atë ko infermjera, po jo, qëfar plagë keni trajtuar mësë shumë të themi, sepse me që keni qenë vazhdushëm i përfshirë në krejt këtë proces? Fillimisht këmë qenë si ushtari i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, pastaj me mungesën e teknikëve, paramedikëve sene, këmë fillu edhe në punimin me doktor Fadilin sene dhe kemi fillu dietë, trajtimi plagëve të luftës,
të kërën auto plogët, plumët, plogët, ndërshme. Sa ka qenë dëtët e vështirë dhe sistemimit tyra, ka pas ditë të rënda kur ka pas të themi shumë kërkesa në të njëtën ditë? Bri me ju kushtu gjithë kohën sa duhet, sepse po besoj që keni gjithë kohë për se cilin atë. Ka pas rrasë shumë trona, se ka pas granatimet më dhe ka pas shumë plagosë. Mirë po, stafi mjekësor ka mas një kohë është organizua dhe kemi pas infirmier, kemi pas edhe zanësët shkollet mesmet infirmieris, pa ja kryo akohë ma dhe shkollet në mesmet senet mjekësisë. Kështu ka qenë angazhimi në përgjithësi edhe i popullatës e rrethit e keqë, kështu që këna mujtë dhe dikun me rrit me... Pikërisht, pra, është edhe ku vetë qytetarët, pra, të kësaj, vetë pronarët të kësaj shtëpije, kanë hapur dyert për ta lëshuar në funksion këtë dhomë, që të funksionoj si ambulant, dhe njëri nga pronarët, pra, është bashkë me neve sot, zotri Beka. Ju keni bërë në atë kohë më madhë për ditët e vështirat të cilat kanë qenë. Keni pas parasysh edhe rëzikun me të cilin? Po, vaj, kena rëziku ku gja shumë atë në atë kohë, konë shumë shtirë, konë me prënu këtë sene, po u doshtë me dalë në dim të bëni këti popli. E është pej në 28 kur ka qenë Likashanë atë jenë Qerezë, atë ditë ka shku Fadili atje në vend, i ka morë atë atë plagosit. Ndiku ka e ura 2 gjysë pas mes natë e ka në rinjë këtu. Edhe tani ka në rinjë dheri në prilë ndokët, dheri në fundë martë, dheri në prilë, dikun ka funi qështu që. Këtu kemi qenë edhe të rëzikume dhe... Ka pas sigurisht herbazire lëvizje dhe njoftime të që ju ka shkuar si informacion të armiku që po shërben kjo shtëpisë i ambulon dhe më pas ju kanë shqetsu sigurisht me pretendimet për të ju bërë edhe më te për dëmë, ashtu si që ka ndodhën për shumë familje. Po. Po në këto, po ata kanë ditë, ata kanë ditë që jenë këto plagosit, edhe me të drejtën e jemi ru këgja shumë për mus me dalë për i skeneroja njëna, po kryësisht kemi nejnë për këto zona kësaj dhe ka për mus me ronë syja njëna. Shka tjetër ju keni ndimu ju si familjarë, sepse keni qërën këtu duke jetu, edhe ashtë? Po këtu kemi ndimu me të nësene, që ka posë në hujna, këtu kemi ndimu, pëse ka posë u konë kalablaki madhe, u konë këtu vishin, pe kamosi vishin. A dhejmi ka qenë mas dy ditën dhe këtë, mas me 28-in, me të parin ka orta dhejmi këtu. Tani plus ka me 4 mars, po për me 4 mars ka orë me 2 kjerën, në orë ka nëjë dheri, dikun ka hura 10, bromjës ka nëjë. I kanë qenë edhe Asmon Geci ka qenë këtu për laushe ka orë, para se me orta dhejmi. Emrat me... Po, kanë qenë pëllëtu, pëllëtu dhe konë likun rrëth 4-50 kanë qenë të pëllët. Sa keni pas mirë kuptimin e banorve për rrëtë? Mirë shumë, mirë, në kanë dimu njëzit të shumë, në kanë dimu se... Me qëka kryesisht ju kanë dëndë? Në kanë dimu me gjona ushqimore, se ke ishë kuhe e fështirë ka qenë, edhe me gjdo sanë në kanë dimu, po në kanë përkrapër, me të në sanë në kanë përkrapër. Zëri Beka, mas një kohë të gjatë, kjo shtëpi është përshjetë që është e renovuar edhe brenda është shëndruar në një odë ndoshta që shërben edhe për vizitorët të cilët të ndalin. Sa shpesh ka interesim nga qytetarët dhe sa është promovu ndoshta kjo shtëpi përveç kësaj që ne sot po e bëjmë në këto minutat e programit mëngjesit? Për të ditur vendin se ku, si që thoni edhe ju pra janë shëruar plagët e ushtarëve. Po. Valoj, ka vizitorëve që jo qatë shumë. I ka vizitorëve, ka vizitorëve që jo qatë shumë. A është trajtu nga institucionet do njera? Ka pasur interesim që të merët në mikqyria po të... Kanë thonë që na e renovojmë në rrasë se e leni për muzeja, ashtu po na nuk...
nuk prenum ashtu, dash tu vet me me renovu, me me forca tona me renovu. Edhe pse dash shteti me ndrejsh tu. Gjithun ku kanë kontribu këtu sene, dash me ndrejsh ato vet. Po po harrojnë sene, po harrojnë. A ka shpesh interesim me që thoni se ka her pasere nga të pakten nga nëzënësit e shkollave të, të fshatrave për rreth që të vinë dhe të shohin këtu nga afër këtë vend ku ka pas një rol të rëndësishëm në, në ditët e vështira të luftës? Po ka, ka biqë jo qatë shumë, jo qatë shumë, ka vinë, vinë, biqë jo qatë shumë. Ma shumë vinë kështu njerë të rritën kështu pak ma, ma ja banëzi kështu vinë, vinë ma shumë vinë. Po po vinë. Faleminderit për kohën, zotri Beka, dhe shumë shëndet në këto ditë. Faleminderit dhe për ju që po harroni, në vizitani, faleminderit shumë, faleminderit. Bisedën edhe për pak minuta të zhvillojmë me, me zotri Jusufin, i cili përveç krejt kësaj që u tha, do të na tregoj se në këto ditë, në, në ato ditë të vështira të luftës, sigurisht kanë pasur ditë edhe më të vështira për shumë. A ka pas momente kur nuk keni mbri me siguru, ndoshta do një laq apo në gjashëm dhe ku e keni pas adresën e parë që të kërkoni ndihmë? Përveç banorve që këtu e u përmend se ju kanë ndihmuar. Po, më me cekë, rastin për shumë kemi pas, kemi pas falë. Nevoj për transfuzion gjakut. Transfuzioni kena marrë direkt nga, nga popullota këtu, ose nga njërës vëllet mirë. Ose kemi pasë rastin kur kemi bo për shumë në mjërën e kagerit, kemi bo piron, kemi dezinfektuar dhe kemi bo pajisje për me, me, me hapë ose me mojtë një, një plak të hapë në dirisa e ka përnu të këtër fadidi. Kemi bo ato kushte që kemi bo, po kemi bo punë të madhe. Është më rëndësi që kemi bo punë të madhe. Si ka qenë ai komunikimi me të tjerët mjek në për spitalet rajonale të cilat keni pas në të shtanë do njëherë nevoj për ndo një këshil apo konsul, sepse e përmendet edhe para kësaj bisede se si jeni marrë vesh me doktor Shpëtima, Shpëtimi, ashtu me kodet të themi, me, me pak fjalë jeni kuptu me njëri tjetër, me doktor Shpëtim Robajnë, cili... Zemë, po në pakomë në djali, kur kemë pas nevoj për një abdominal, për edhe në barë, ku një thmi, e kështu, që komunikimit ka qenë kryesisht me doktor Shpëtimin, Hysen Hysenin, të e gjithë nga QKU-ja, që të shumë. Kjo ka qenë mënyra pra e komunikimit, pak si me, me ato bizedat që ju vetëm ju keni mbrime e kuptu njëri tjetërin se qka të thoni. Por normal që ata jetonin në Prishtinë dhe ishë rëziku ishi pra ata ju për njësë. Falinderit dhe njerë për kohën dhe mundësit që na e dhatë që të jemi këtu bashkë dhe të kujtojmë ato ditë krenarie të themë. Falinderit nga ju shumë që keni orë dhe keni gjithë ku dhe jeni interesu që kjo shpi të... në shpia ambulancë parën në, në ushtrinë që të mëtërë të sësë. Përëndeshëm. Atëherë, Alketa këtu nga fshati Tic në Skënderaj, unë ju përshëndes dhe ju falenderoj për vëmendjen gjithë shikuese. Venera, të falenderojmë ty që zgjodhe që sot na përcjellësh këto emocione nga Skënderaj, pikrisht tek ambulanca e parë e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, duke ditur fare mirë duke gjenë të ndërgjeshëm se çfarë rëndësie ka patur për atë periudhë kohore kjo ambulant. Në fakt, të ndëruar dhe lëshikus do mbesim pothuajse në të njëjtën temë. Qindra filmime nga periudha e luftës në Kosovë janë të mbledhura në Muzeun e Radios Kosova e Lirë. Në këtë muze, në fshatin Berish, janë të ekspozuar edhe pajisjet të cilat u përdorën gjatë asaj kohe nga një ekip gazetarësh e reporterësh që informuan për ndodhit nga e gjithë Kosova. Me gjithë se përmbajtja e këti muzeo përmban historinë më të vështirë e krenare të popullit Kosovës, i njëti nuk u trajtua nga shteti. Kemi përgatitur një material më zgjeruar, të të ndishti me njerë tani.